Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në televizionin publik të Kosovës. Bashkimi Evropian insiston në vazhdimin e shpejtë të dialogut Kosovë-Serbi. Zëdhënësi i këtij institucioni, Peter Stano, duke u përgjigjur deklarimeve të kryeministrit Kurti se dialogu që pritet të rinisë nuk është vazhdimësi e dialogut të kaluar, tha se të gjitha çështjet e diskutuara deri më tani do të diskutohen edhe në të ardhmen. Zëdhënësi Bashkimit Evropian, Peter Stano, ka porositur se të gjitha shtetet antare të BE-s presin nga autoritetet e reja në Prishtinë që të angazhohen në mënyrë konstruktive me qëllim të vazhdimit të takimeve në dialogun mbi normalizimin e raporteve me Beogradin, si dhe të shfrytëzojnë mundësinë për të sjellë këtë proces të rëndësishëm në një përfundim të suksesshëm. Duke reaguar ndaj deklaratave të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili rishtazi tha se takimi me presidentin sërb Aleksandar Vučić ka për qëllim diskutimet mbi dialogun e ardhshëm e jo sipas Kurtit vazhdimësi e dialogut të mëhershëm, Peter Stano ka porositur se të gjitha çështjet e diskutuara deri më tani do diskutohen edhe në të ardhmen. Ky dialog filloi në vitin 2011 dhe do të vazhdon me një takim të ri në nivelin më të lartë që do zhvillohet së shpejti gjatë këtij procesi të vazhdueshëm. Qeveritë të dy palëve kanë ndryshuar, por obligimet mbesin, porositi Peter Stano. Zëdhënësi i BE-s përsëriti se rruga drejt bashkimit evropian, si për Kosovën ashtu dhe për Serbinë, çon nëpërmjet të dialogut të Brukselit. Bashkimi evropian, sipas Stanos, pret nga të dy palët një angazhim të vazhdueshëm për të angazhuar në këtë dialog dhe për të zbatuar të gjitha marrëveshjet e kaluara. Kjo sipas tij do të thotë që gjithçka që është dakorduar duhet edhe të zbatohet. Ndryshe, procesi normalizimit të marrëdhënieve ka ngecur që nga vjeshta e vitit të shkuar. Gjatë këtij muaji, pritet vazhdimi formal i procesit, kur duhet të ndodhë takimi par Kurti Vučić. Ministri jashtëm grek Nikos Dendias ka biseduar në telefon me Miroslav Lajçak, përfaqësues special i Bashkimit Evropian për dialogun midis Beogradit dhe Prishtinës. Ne biseduam për ngjarjet të fundit në Ballkanin Perëndimor, shkroi Dendias në Twitter. Greqia është një nga 5 vendet e bashkimit që evropian që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, por Athina zyrtare ka njoftuar se do të ndihmoj Kosovën të marrë liberalizimin e vizave për udhëtimet në bashkimin evropian. Kosova dhe Greqia kohët e fundit kanë forcuar bashkëpunimin ekonomik, kështu që forumi i tretë i përbashkët ekonomik për energjin u mbajt në prill organizuar nga ministrat e tyre të jashtëm. Këtë javë Athina i tha Beogradit se nuk do ta njitë pavarësinë e Kosovës, por që si ston burimet e ministrisë së jashtme greke, qëndrimi i saj ndaj Kosovës nuk po ndryshon, por Kosova po përmirëson praninë e saj në Greqi, raportojnë mediat serbe. Kuvendi i Kosovës po debaton në lidhje me organizimin e arsimit në të gjitha nivelet në situatën me pandeminë COVID-19. Opozita ka kritikuar qeverinë për mënyrën e menaxhimit të situatës, ndërkaq ministri Arbrien Agavci tha se për të është e pakuptim që disa nga deputetët nuk pajtohen për mësimin plotësues në shkolla. Gjendja në arsim është larg rezultateve që të gjithë ne i synojmë e i dëshirojmë. Dhe kjo nuk ka ndodhur rastësisht. Dhe nuk janë, si që përmend këtu, fatkeqësisht, 2 ose 3 gjenerata të humbura, por janë më shumë se 2 dekada ndërhyrje brutale e partive politike në të gjitha nivelet e arsimit në përgjithësi. Kjo pandemi ka krijuar brezin COVID-19, i cili si pas të gjithë skenarëve të mundshëm do të jetë brez i rrezikuar nga boshllëqet e krijuara arsimore nga pandemia. Përvoja nga kriza më pashme tregon se mbylljet e shkollave uri nivelin të nxënit dhe prekin në një mënyrë shpërpjestimore të disavantazhuarit. Erozioni në të nxënit gjatë një hendeku të madh kohor për gjatë vitit shkollor është i dokumentuar dhe i llogaritur shkencërisht duke marrë për bazë raste studimi pushime të verës. Po shumë pak kemi fol për atë se si ky vend për shkak të pandemisë po humb një gjeneratë të tërë në arsim. Dhe humbja një gjeneratë është po aq fatale për një shoqëri. Por duhet të përmendni 3 elemente themelore. Në 1, humbjen e njohurive dhe të shkasive për arsim. Në 2, humbjen e kapitalit njerëzor. Dhe në 3, humbjen e perspektivës ekonomike në të ardhmen. Është përgjegjësi e qeverisë që të hartoj strategji dhe programe për kompenzimin e mësimit të humbur dhe zvoglimin e pasojave që ka shkaktuar pandemia COVID-19. Po ajo që farë ne mund të rekomandojmë sot është që duke marë parasysh
që në fakt numrat kanë ra në minimum dhe në gjitha sferat e jetës jeta është kthy normalitetit. Ministria që nga dita e hënt marr vendim dhe mësimit të zhvillohet në objekte shkollore dhe me orar të plot. Të gjitha raportet ndërkombëtare tregojnë se rezultatet e mësimdhënies janë në korrelacion, janë domethënë në varshmëri të plot me kohën që nxënësit e kalojnë me mësimdhënësit e tyre. Arsimi jo cilësor, jo adekuat, rezulton me dështim, humbje të shpresës, zhgënjim të rinisë dhe të vendit. E vrave rinin, e vrave venin. Rënja permanente në cilësi, në rangimin ndërkombëtare të vlerësimit të sistemit ton arsimor, solli vendin dhe rinin në gjendje të pashpresë. E vrave shpresën, e vrave ardhmërinë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti priti në takim një delegacion nga Austria, të cilët i prinin deputetët nga Partia Popullore e Austrisë. Deputetët austriaku interesuan për situatën e pandemin dhe ndikimin e saj në ekonomi, ku shprehen nga dishmërin për vazhdimin e mbështetjes për Kosovën. Kurti u shpreh falenderues për ndimin që Austria i ka dhënë ndër vite popullit të Kosovës dhe për rëndësinë që ka për vendin intensifikimi i bashkëpunimit, sidomos në fushën e arsimit, thuhet në njoftimin e qeverisë. Ministri i Mbrojtjes Armen Mehaj priti sot në takim ambasadoren e Maqedonisë së Veriut në Kosovë, Shpresa Jusufi. Ambasadoria Jusufi theksoi rëndësinë e thellimit të mëtejm të bashkëpunimit në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes, ndërsa ministri Mehaj vlersoi nivelin e bashkëpunimit të deritashëm, duke shprehur interesimin për intensifikimin e bashkëpunimit dhe koordinimit si dy vende fqinje për çështjet me interes të përbashkët në fushën e mbrojtjes. Vazhdojmë tutje me informacione tjera të ditës. Kryetari i Kuvendit Glauko Njufca ka hapur ditën e dytë të festivalit shumë kulturor me temë ngruaja arkitekte e shoqërisë. Konjufca tha se Kuvendi është i përkushtuar që të gjithë të gëzojnë të drejtat e barabarta. Institucioni i Parlamentit Kosovës është i përkushtuar për zbatimin e kushtetutës së vendit, e cila siguron që Kosova në baza jo diskriminuese të trajtojë të gjithë qytetarët gratë, komunitetet dhe pjestarët e tyre që jetojnë dhe veprojnë në Kosovë e që ata të mund të ushtrojnë të drejtat e tyre të plota. Këtu jam sot për të krahur dhe për të promovuar një barazit plot dhe efektive në mes të qytetarve, grave e komuniteteve të cilët si pas kushtetutës ndalohen që të diskriminohen mbi bazat e racës, ngjyrës, gjuhës, fes. Universiteti i Prishtinës ka pranuar donacion prej 5.000 dolarësh nga ish ushtare amerikane Elaine Berkowitz për departamentin e stomatologjisë në Fakultetin e Mjekësisë. Ky është një moment i bukur dhe befasues, për shkak se ajo tregon se mirësia të cilën na e kemi treguar ndaj saj nuk harrohet, edhe se ajo me plot bindje edhe me plot zemër e don Kosovën dhe njerëzit e Kosovës. Dhe kjo është kurorëzuar me këtë donacion, i cili është shumë i rëndësishëm, edhe pse dikush mund të thotë simbolik, por prapë si prapë unë mendoj se ky donacion do të thotë shumë. Dëshminja që është të kujtu Kosovën, për t'i shka për t'mirë, për qa shumë njërë që nështë shpejt një monetare dhe për drejt, për po posë një gjëve të nacionë është i konsideru shumë që sigurisht të reflektu dhe pozitivisht të departament. Ambasadori i Italisë në Kosovë, Nicola Orlando, ka thënë se në ditën kombëtare të Italisë u riafirmuan lidhjet e forta me Kosovën. Festimi i djeshëm i ditës kombëtare të Italisë ishte një mundësi për të riafirmuar lidhjet tona të forta me Kosovën dhe popullin e saj, si dhe për të shënuar fillimin e rrugtimit tonë të përbashkët të rilindjes dhe ripërtrirjes pas pandemisë. Ishte shumë bukur ta kaloja me miqet, ka shkruar ai në Twitter. Qytetarët e Kosovës tashë tutje do të mund të informohen në kohë reale lidhur me cilësinë e ajrit në vend përmes një portali të ri të krijuar dhe një aplikacioni në telefon. Kjo u bë ditur në shënimin e aktivitetit në ditën e informimit për cilësinë e ajrit organizuar nga Instituti i Shëndetit Publik dhe Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Ky rrugë filloi diku në vitin 2018 dhe tani jemi në përfundim të tij. Si rezultati këtij intervenimi,
ne kemi krijuar një sistem informativ të dobishëm për qytetarët e Kosovës, të cilët ju mundësua që të informohen në kohë reale për të dhënat e cilësisë së ajrit. Kemi krijuar rrjetin informativ shtetëror ku të dhënat për cilësinë e ajrit mund të qasën në çdo kohë dhe ato janë në kohë reale. Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës është i obliguar të monitorojë cilësinë e ajrit. Ky sistem tash është në avancimin më të madh të mundshëm, ku dhënat tona janë të qasme për të gjitha kategoritë siç e thekë Lagroni. Ky sistem përmban 13 stacione, 12 i kemi fikse, një mobil, 2 stacioni kemi në Prishtinë për shkak të rëndësisë siç e dimë. Këto dhona janë të qashme, monitorimi bëhet në mënyrë kontinuale, të pandërprerë. Shikues, me informacionet nga bota apo e përmbyllim këtë edicion të lajmeve, takohemi në orën 15 me informacionet e radhës.